janë indikacione që do të shkohet deri në fund, deri dje, po kërkohet qeveria të paraqitë një spak dje paraqit dhe dha përgjigje për rreth 7 orë për inceneratorin e Tiranës. Unë jam për këtë punë që t'ia lejmë dorë atyre. Biles, unë nuk jam as për ato demonstratat që bënte opozita aty që dalin disa. Që në fakt që vazhdon t'i bëj, ka bërë dje, do ta bëj tjetër në të martën? Jo, që gërthasin atje, jo, ai duti, jo ky, ai. E di pse? Bëhet demonstrat, po bëhet para bashkisë. Jo për para spakut, se për para spakut politizohet proces. I shërben veliajt, sepse veliajt thot, si që më kanë thërrit mo, kanë thërrit dhe ato t'jujet. Atje, mje po atje nuk del njeri me gërthit, kjo është ajtë duhet është, për këtë dalin. Atëherë unë iftoj këto njerëzit e opozitës të i largojnë të njerëz. Su të shenë, në fakt, opozita spakut, në mënyrë të organizuar ka protestuar vetëm para bashkisë, jo para spakut. Bashkisë, pra, po jo, po i pam, pra, dje atje e spakut. Para spakut ishte një sans ku pritej një vendimarrje për protestuesit. Po. Po incidoi që ishin disa komponentë të opozitës atë. Po, nuk i bëjnë mirë drejtësisë, nuk i bëjnë mirë as opinionit popullor, ta thash. I bëjnë mirë veliajt. Dhe unë ka frikë që Biles mos ka në një lloj tramën këtë mes, e kupto? Çfarë mendoni? Ju bëri përshtypje që u tha kolegë zoti Shej? Kupto ti? Marr ato janë të ato kolegët e mi? Ore, koleg, si më thon për çfarë? Për arsim, për gjë. Ti kur shkon atje, shkon për se je i detyruar me shkumër, se të kanë thurrit ku shkon me qejf policia. Se policia që e. Në fakt fabula që ndërtoi zoti Velia ishte që duke qenë proaktiv donte të kontribuonte në mënyrë voluntare. Po, më voluntarë mund të kontribuonte edhe përpara realitetit që aty ka gënjur se nuk e kanë thurrit voluntarisht ato. Ato i ka thonë hajde këtë datë këto. Në fakt e rrëzoi zoti Dumani ato, tregoi dhe ftesën zyrtare që shkoi. Do ta thërresin prap. Po unë uroj që ato spaku prandaj duhet i lejmë qetë. Ti shkojnë deri në fund disa punëve, deri ku shkojnë pasaj kemi kohë të i gjykojmë. Mos i para gjykojmë që ta shi, kuptati, se në qofë se kjo i ka bëhë të zullumët, unë jam i sigurët që nuk ka kam për ta marë me të mirë ato zotëri të tje. Edi Rama mund të marë me të mirë. Me gjithë se unë themë, unë jam i një teorijet vjetër klasike që thotë, diktaturët dhe kjo është kjo e jona, është nuk është diktaturë, për shenë loja autokracie. I bën njerëzit e barabartë, se për para diktatorit thot edhe Marks, nuk është gjithë ato që thot e Marks ishë nga bim. Thot para diktatorit janë gjithë barabartë, se janë gjithë zero. Edhe ato atjetë partijë socialiste, janë të gjithë barabartë, se janë gjithë zero para Ramës. Që unë jam i sigur që aje, po, si që... Duhet ishën barabartë para drejtësisë. Po, pikërish para Ramës. Po, Ramës, në kuptimi që Ramës nuk i dhimë se në varë atërë. Mjafto që të mos rrinë, më rrinë kë kam të Ramës. Si që nuk i dhimë se aje që po harrojët paka shumë, dzëvëns, kërë ministri vetë. Ishe kolegu vetë pra me i zyrish. Iku mori malet aje. Iku, qa oferë. E kanë dimo kësë, e kanë dimo realiteti është kësë, që e kësë ka një zëvënd së kërëfinisët të arratisë. Se po të ishe për të mbrojt, e kështë mbrojt kësë. Ka dhe nja dy ministra në burgë, për bënë, gati dhe nja dy tjerë. Më gjithë se si unë zdo të hykë saj pune, se janë prej atyre që mendoj që politikën nuk e bëjnë dhe s'kam për të bërë kur prokurorët, më thëmë drejtë, prokurorët mund t'jenë një shtysh, mund t'jenë një sebep, që ka ndodhë dhe midali me ato manipulite. Së dhe shenjë, për ju jeni dakord që kjo është një sys për që në Shqipëria ka nevoj? Sigurisht këtë moment ka nevoj dhe unë uroj që ndodhë, ajo që ka ndodhë midali, adje manipulite. Jo se shpëtoj Italia ka korupcion. Po unë bëllë një klasë e vjetër e degeneru me politike dhe ju hapë shansi një grupi tjetër. Si autoregulator shërbeu e së kohë? Bukuri fare, por jo si autoregulator shërbeu, si ta themi si një farë mënyre, si një motorino për të nes një i trajektore të rejë politike, që uroj që të ndodhë dhe në Shqipëri. Uroj me gjithmand që të ndodhë dhe në Shqipëri. Nuk uroj ose do të zgjidhin këto njerës që do futën burgjive. Por duhet krijohet ideja që këtu, sa do që zullum është vëndi, to zullum qartë të mdhejnë, nuk vik, dil kam pa pagu diqka. Një, a do paguin gjithë? Jam i sigur që jo. Që me pagu gjithë në Shqipëri, i bijit, ku e dion të hytë që regu në burgërëse. Fatkesi që jemi i vënd më katarë, është nga shumë drejtë. Vetëm që regu? Pa, që regu, po themë, s'po themë ma shumë. Po të regojnë i modest. Po pra, por që të paktën këto që e kanë të bru, që janë në majtë kësaj pune, duhet marë një dënim. Dhe rrath parë dënimi fillon nga ato që i qeverisin sot mërti. Se sot është aktualiteti, këto janë njerë që kanë 11 vjetë që i qeverisin.
do thosh që ka hyeni i drejtor për këtyre deri tash. Në fakt pastrim real për këto njerëz që kanë qeverisë Shqipërinë nuk është. A do jenë zot me bë ato zotëritë spakut? A do kenë mbështetje të mjaftueshme nga ndërkombëtarët, se unë nuk besoj që kanë nga shqiptarët. Se shqiptarët tu kanë qenë. Po dëshim për ta vetë pastru veten, kanë pas të gjithë palët kohë. Nuk ishte nevojë për të reformuar që të vetë pastroheshin. Kjo nuk është një luks i madh kjo për Shqipëri, nuk është as nder i madh. Më thon drejt, që të na vinë prokurorët, policët e huaj të skerojnë hallët e Shqipërisë. Po këtu kemi mbrit, më thon të vërtetën. Dhe unë uroj që shpresoj që do të bëhet diçka në këtë mes, që t'i hapet rruga, ku e di, fytyrave të reja, gjeneratave të reja, një lloj mentaliteti të ri politik, dhe ta kuptoj populli që sado që qekan të gjithë fuqishëm këto punë, nuk ka të paprekshëm. S'ka të paprekshëm.